Era papà, posso dire texti, Chucky? Chucky! Ja, po si se kam vendin. Ka emocione, te po rire, rire se to vinja. Ale, emocione, si kam emocione, fare pa pjes para te, ona ishte full kode ti, mame, mande. Çerke. Ale, se kam ose mizën dreka aty te hoka po ti. Po me det per muari, te ka ngelur se hati ke rapi xhelos. Ja, mama kujtoa te xhelon, atë ke qen. Lam. Kari. Ja, mama kujtoa te qen. Çka kari? E qen mi qari, e man ka rritur pilavin aty, e ben 1200 lek. Ma deje, ma. Çka thoj? Pa babai? Pse? Po që lufta Putinit ka dhe, ma dregi ma. Ne Putinit e hengrem ne pilafin më shtrejnëtëre? E hengrem unë se disa gje, po. Dale këture, dale, gjë muari. Ja. Veri veshin familjes në shire, se me këtë budali që e umbe maman, e va, e shkreta plasi zemra iku. Po e dike ma se plasi mua se iku ajo, në shkon ti? Do t'i bje tjere, shtë të rëkas, na kam për t'japur. Gjë këture gjëmë. Gjë këture që atë e thënë, mo e nëzë dinavellën kotë me kotë në shiri. Jo. Se unë do iki një ditëre, se do vazhdoj shkollën, do shikoj jetën ti me ti, që do besh? Ti si e si qeni, ta ngrysësh jetën vetëm. Jo. Me a futë kotë, kështu që të ka gjë dinavellëja njerën, do... Pa është një qikë shukë jo maj. E është një qikë fuqishme të më mbaj, apo... Ta shpi unë e të më shpi ojë mua, pashtaj. A ti e iftër, po dim gjenu në Facebook. E njoha, e pa, që i fola, tha, okej, me tha vetëm që njërë ka që e martuar, dhe njërë tjetër ka që e fijuar 3 muaj. Kaq. Dhe me the njërë e martuar, njërë e fijuar. Po, amane, e baba, të lutem, si lëmirë, si lëmirë, si do vinë ajo në shi, se i lash vendin orën e takimi të unë, ta njotës, shala betë, që mua betë, se unë do filloj shkollën në vend tjetër. Po, si kur po vënojë, të ma të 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 Po, gjithëra, qëshirë. Ajde, baba. Ullu. Qëshirë. Qo është me dineja? Aje, mirë, hajde mi se na erde. Qëshirë, ka loni. Ha shpia, mirë, vetë, terë, kalabaleku. Mirë jeni terë. Lotë, mirë, kalabaleku, mirë. Ullu, re. Ullu. Ullu. Na shi, me dineja... Që është vëbë i më Fuati, Fuat Gjembi, është ullëre. është shoku Gjelos, rinë ke rapi bashkë. Shoku më më kujto Gjela, mati. Po bëllëre, thoshë. Në shi, unë të shkrojta për baban, ju e dini vetë, po ju puqen mua betë, gjera me njerë i atrin, e dini vetë se unë do vete për fërmjerën vlortë. Na, ty pasaj do vete në Gjermani dhe thash që babajt ketë një shoqet, shti jetën me vonë. Në shi, ja, që shi thënë dhe me thënë të bashkjetoni me njerë i atrin. Që shi bashkjetes, ma. Nuk do më që kjesin që ma që... Kjera që pleshre, baba. Mirë, e dini vetë ju këtë gjera në duat e ndërhy në punët duaja. Më bëllisu një vijë shpejt dina vellu atë qasë. Shala bëhë që mua bëhere. Këpër më sta më bëllisë që me, atë kajtë. Vë që kjeti ti e me fëmër aty për këmë qëjtë në duat. E, shu. Shu. Pa jetë akta? Po. Që unë kam qenë këngëtarë, pa ndaj themë. Më kanë dur bukur shumë, kur kanë qeni ria tëre. Të gjo. Unë që të një gjë. Jo, shiko. Qo se këtë gjurë rëtë kangën ti. Mojra ki. Va dhe më nga kje, dalë ti, he? E ka ve? Oj, raki moj, bukur ose, kjere shkjeth moj, ne bergushe, i re? Oj, raki moj, bukur ose, kjere me e... A ma në refuatëm këta që? Kam dhe një këngë tjetëru. Qasë të e? Keni një qikë shumë kalapaleka, një njekë shumë asje. Me se në drejtën unë nuk kam denjur shumë në shpja ime, se kam qene martur një trimbuj. E, se më thamë. E, pastaj u qmërtova, pastaj u fejova me një tjater edhe u qfejova dhe me atë. Po që u qfejove, qa që u qfejove prapi? Nuk bej.
bejsh buraj, nuk bejsh bur. E ma vesh, ma vesh. Gjuna i shkjeti gjuna. Gjuna. Na se qova, ori fuat, na se qova. Na Malakastra e gjerë, në Elbasane, nuk lash kishe, gjamije, te që pajquar, breke konatire, nuk bejsh. E me një shoj, postaj. Na. Po, shko qik ma. Si ma... Që më kene gjeti që e zbëshojme. Që i që lërkë qaftë? Mos e dhe në zoti ore që shumë jo, të. Jo, o tjerë se me që... Që i që lërkë qaftë? Iku i pari, iku i dyti, andaj temë. Mos e dhe në zoti, unë pas taj vazhdovat mesme nëri. Oh. E bërë plot 7 vjetë. Ke bërë mesme t'i ba? Pori. Qa dhe? Nuk jam alfa matrike unë nëri. Jo, që si alif matrake t'ja shkojmë, po. Ti t'le t'zashti me shetar. Por e plotër. Ate matë të ti. Vajshë fuat, vajshë matë të ti. Ate matë të ti. E, do ati shkova të këshkolla, unë ishte mësusja algebrës. Edhe më kërkon të ashtu muaj. Kishma. Unë qeshere, e vogël, nuk di një gjë. E morën vesh të shpizë e më shpurën me një shkollë tjetër. E shi ta marrë vesh në qatë të gjugisë të tjeja, po? Po... Unë nuk deshat ngellë shajle. E kupton? Po... Ere? Pastaj... Më shpurën në një shkollë tjetër, në Visok. E te ka jo shkolla tjetër, pastaj u fiksua një rrugaq i shkollës me mua, u dashurua. E unë shkreta isha e re, më bëri presion, më tha do të tregoj familjes ta. Edhe më mori, edhe më dërgoj në Arët. Vjetë në shkollë në Arët? Ishte marrë dhe tre shok me vete, unë e pyta, po këta që keri? Do mbaj njëso, më thë. Ha. E ti një që unë e shkryta, unë isha e re. Ore, mos ka pur të klasën të ejmaj. Po, se mos i numrova, unë e fuat, ke qenë motra, po... Një klasë e gjymë zdo ke qenë aty. Va dhe moj hati, daleti... Ha? Shë. U, qa bërë, u martove, pasë. Pasta ju martova... Me të parë. Po ku u patë me? Të repet e Selenicës u pamë. E? Ndinjëm 3 muaj bashkë. Edhe iku në Greqia i pëstaj më la. Gjeli vjetë të fare? Jo, jo. Shqyqyr që kishte një kushërira i o fuat. Se unë do kisha mbetur vetën fare, re. Vetën fare. Shqyqyr që ishte i po të themë se nuk e di. E? Shqyqyr, shqyqyr. Nuk me linë të ofuat as të punoja, as të bëja pun të shpis, as një gjë. Ere? Ndenja cako me ate, unë deri sa më morën të shpis, pasta. Shqyqyr. Shqyqyr e fuat. Po, shqyqyr vetëm me ate, si prati, me ate sa i qëndrove ti? Po, 2, 3, a 5 vjetë. Diri sa më morën të shpisë. Po. Përri. Kërë është, fati kesh, ke të bjanë. Tërës legë. Po ja, prandaj i erë dhe të tako një aty unë, thash. Ta shumë një erë qyshesh, benas, ben, se shalqiri me prove. Ele. Ja. Qysh jo vajti, qysh jeni? E ke numre telefonin sajti ma? Po. E kam. Kje të ta marrë në telefon. Kje, bëha. Ja. Qenëre, që ke? Jore, për qenë shumë, shkoj që sheshe. Eshtë në rrëtë. Kje të marrë në telefon. Ja, mirë. Mirë, shiko, do më mirëni në telefon, e? Po, të marrë i mojë me atre. Të lutem se kam dhe 2-3 kërkesa atjera. Jenë kërek, direk. Jo, fuazin të. Jo, muana që. Ti, të shiko që jetë tënde.
Don? Po. Mosu, varna, fuati, zhe una që i kam të obune. Shiko, leku, ku është leku aty që kashu? Leku, fukaralek, është berë. Është për fukaralek. Mirë, me dine, mirë, falim deri, Gjan. Kuta shu të marim telefon po ashu? Po sa shu? Ashu, si ta keni. Ashu. Këtë mërë një telefonë. Po, e maj petë, ka të tjera. Një papqim. Le, papa. Majraki, majraki. Vale mai gaki, daleti. Aha. Ashi, baba, ti për dy arsye këndon, ose kur je në qef ose i mërzitur. Kush je nga këto të dy? Po koma gjet tek te, moj, pa koma gjet tek te. Si eres pëlqeure? Po çat pëlqen te, moj. Pse çan kishte ishin? Po jo, ka më mbar ter krahinën. Jo, jo. Po ti më kishe marr na malla kasta deri në fjet, moj. Që thëj? Po që ati bëjmë të mbajmë fshatë mapi, shkollë në fshatë mojë, e me? Po që? Që thëj, re, kush? Eshte re, eshte fuqishme, e pje që shishte? E pash? E, po të më rajnë mojë? Dalere, dalere, pse? Kush ti ka se të të reaktore? E, a jo, mi thë? Që thëj? Vjetë, mi thë? Që thëj? Ti më thëj, mua ka qenë njëre martur, njëre fejur. Po që më thë? Po ja ka qenë të rjetër e lëshur, mojë. Ka një tarë që mbana të mëjë?